Я пошел и вечер, он дрочит. Ну, где мне так? Vedem individ, tjetë individ, të vita pushtetarët. Kjo mu të realizuar dhe një ndërkës, në i prishje. Po një gjithë të djetë tu. Mu të bërë gjithë ka, të prishje të kjo pronë atu. Po një gjithë të pronë se të rashgonë njeri përveç tu. Kemi 30 vjetër, kemi e zdekur. Ore të në oligarkët, Edi Ramze, kur kusht jenë ata. Oligarkët më të më dhe jenë tjenë individ, vetëm të jenë prehekur i mos të ashtuja. Se në kashar jam e ushemi një tre me familje këtu një për e mbesë, që do amë nësë? Ja e kim dënë me shapka, me zjanari. Por e pëse da prejshme? Shapka e më gjeri do. Nuk arin do të qilim i këtu, mund për gjithë shka, po nuk e më arin do. Vetëm, e laj do i në të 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 të